Zicishti nuk është më shumë se 15 km larg nga qyteti i Bilishtit, fshat që të tërheq me mikpritjen dhe bujarinë e banorëve të tij. Për t'i dhënë të tjera vlera fshatit të njohur dhe jo vetëm, Bashkia e Devollit ka organizuar një panair me gatime dhe prodhime tradicionale të zonës. Banorët e Zicishtit, por edhe të fshatrave përreth, kanë paraqitur kulinarinë e zonës, por edhe veshjet tradicionale si një mundësi për gjetjen e tregut. Këtë panair kemi ardhur me prodhimet që kemi nga ferma tonë, kam një fermë të vogël. Me blete, breshtari, edhe mollë, edhe me këto kemi ardhur me mjaltit dhe me prodhime të tjera të raki, verë, po në shërbej në ndimojnë shumë për tregun. Me punë mund të bëhet çdo gjë. Unë për shembull që ti sjell të gjitha këto këtu, jam munduar shumë. Edhe që të bëja bujtinë në fshat, jam munduar shumë se fshatin ton nuk e njihni, nuk njihej. Jo vetëm fshatin ton, por shumicat e fshatrave. Edhe ishte e vështirë se edhe na pyesin që ku është kjo bujtin, ku është kjo koshnic për shembull. Kështu që un jam shumë krenar edhe nëse sikur pak fare të bëj për atë vend, se jemi në vend shumë të mirë me njerëz të mrekullueshëm. Kryetari i bashkisë Eduard Duro thotë se po bëhet gjithçka për ta kthyer Zicishtin dhe gjithë Devollin të kërkuar nga turistët. Vizita në Devollin është një ftesë e hapur për të vizituar Devollin, për të shfaqur produktet, traditat, kulinarinë e Devollit, të gjithë prodhimet artizanale të artizanëve të Devollit. Kjo është një erë e parë që zhvillohet si festë në bashkinë e Devollit, besoj që të hedhë bazat për zhvillimin edhe të panireve të tjera dhe me përmasa akoma më të mëdha. Devolli është një zonë punëtore, zonë me tradita dhe agroturizmi në bashkinë e Devollit është napa e parë që zhvillimin të ti. Do shta këj panari do shërbej për një shtys dhe për një zhvillim të mëteshëm të agroturizmi në bashkinë e Devollit. Nëse shkon një herë në Zicish, do ta kesh të pamundur për të mos u rikthyer në fshatin ku lindi muzika, në fshatin mikpritës me gatime që nuk i hasën në fshatrat të tjerë.